Sot është dita e fundit e afatit ligjor për regjistrimin e kandidatëve në zgjedhjet vendore, por opozita nuk është afruar në KQZ dhe po përgatit protestën e radhës. Studiusi Roland Lami thotë se deri tani e gjithë pamja politike është shqetësuese dhe të krijohet ideja që përplasja fizike mes palëve është e pashmangshme më 30 qershor. Si perceptime është shqetësues, pasi në 29 vite detyrohen aktorët politik të marrin akte in extremis për të kërkuar një standard zgjedhor brenda parametrave që ka çdo vend anëtar i Bashkimit Evropian. Nisur nga kjo premisë, të duket qesharake vendi dhe situata në cilën ti ndodhesh. Nga ana tjetër, analisti i politikës Lutfi Dervishi thotë se kërkesat e opozitës për qeveri tranzitore dhe zgjedhje para kohe janë maksimaliste, por nuk ka ndërkohë ura dialogu me spalve. Dhe opozita ndodh me kërkesa maksimaliste, me kërkesa të ndryshimit të regjimit, por nuk duket që ka një mbështetje popullore masive, dy mbështetje ndërkombëtare për të realizuar një objektiv kaq të madh sa ç'është ndryshimi i regjimit. Kështu që testi i opozitës është mbështetja dhe sjellja e saj në raport me rendin publik, dhe testi i qeverisë është aftësia për të qenë të hapur dhe për të gjetur ura komunikimi me pjesën e opozitës që ka dalë jashtë institucioneve. Drejtuesi i Institutit për Studime Politike Afrim Krasniqi tha se opozita po i përdor protestat si një mjet që zërisaj të dëgjohet dhe në afat shkurtër kjo mund të jap rezultat, por nuk është një zgjidhje afatgjatë. Kriza tremujore nuk ka ende një ofertë politike, tha ai. Mazhëranca do duhet të kishte bërë tashmë një ofertë politike dhe palët do duhet të ishin konsumuar minimalisht institucione vendore. Do thotë të bëjë një takim të presidentit Republikës, të bëjë një negociat midis palëve për pikat ku ata bien dakord siç janë hetimi dhe elementet e tjerë, në mënyrë që pasaj të shkojë te kërkesat maksimale. Fakti që asnjë palë nuk e ka bërë, as opozita nuk ka propozuar një alternativë tjetër përveç protestës. Dhe fakti që mazhëranca është e lumtur me mungesën e opozitës në zgjedhje tregon që dy palët po shkojnë në drejtimin e gabuar dhe kjo sjell kosto të mëdha për Shqipërinë. Dhe fatkesia e madhe është që liderët kryesor e dinë që Kosova është për Shqipërinë dhe nuk është për ata personalisht, dhe ata vazhdojnë me këmbëngulje të ecin në këtë rrugë. Nevoja për dialog me spalve është e madhe, po hojnë analistët, madje është e vetmja mënyrë për të dalë nga labirinti. Dhe si u pozicionuan dje dy krerët e lartë, Partia Socialiste dhe Partia Demokratike, duke sikur nuk ka shumë shans për negocim, por mendoj që kjo situatë e agravuar është destinuar të palët të ulë për negocim. Nuk ka asnjë variant që secila palë të ndjek agjendën e tij pa u përkupuar për kundërshtarin, qoftë qeveria për opozitën, qoftë opozita pa qeverinë. Janë dënuar të ulen dhe të bisedojnë dhe të gjejnë gjuhën dhe formën se si do të zgjidhet kjo situatë. Analistët vërejnë se sa më shumë shtohet dhuna në protesta, aq më shumë ulet numri pjesëmarrësve në to, por kriza politike, sipas zotit Dervishi, është më së shumti një krize retorike sa ashpër e cila e mban larg dialogun me spalve. Jemi ende larg dialogut, kërkohet një mekanizëm kompleks, do një mekanizëm dy hapa, do të shmang konfliktin dhe të shohë një perspektivë gjatë që të mos biem në kriza ciklike, do të thënë pas 10 vitesh ose pas 8 vitesh mos ndodhemi sërish në këtë lloj situate. Pra si mund të kalojmë atë që quhet vendosjen e një precedenti të keq, ta shmangim dhe ta kthejmë në një standard pranueshëm për të dy palët. Nga ana tjetër, zoti Krasniqi vëren se socialistët po e mbulojnë gjithë keqeverisjen e tyre me mungesën e opozitës në institucione. Në fjalimet e socialistëve, thot ai, kryesisht akuzohet opozita për gjithçka dhe nuk përmenden akuzat për korrupsion dhe abuzime me pushtetin, dhe aq më pak të diskutojnë vështirësitë ekonomike që ka vendi. Që nuk kemi realisht në këtë muaj as qeverisje efektive të Shqipërisë, as reforma, as transparencë, as llogari dhënje për skandalet, sa kemi një lloj përpjekje të palë për shkuar në ekstremin e mundshëm. Për arsye se për zotin Rama një marrëveshje re politike mund të rrezikojë karrierën e tij personale, dhe për zotin Basha një marrëveshje re politike mund të rrezikojë postin e tij në Partinë Demokratike. Dhe për shkak se kjo lloj krize është lidhur personalisht me karrierat individuale, është ndryshe nga kriza e vitit 2017 dhe zgjidhja është shumë më e lartë. Analistët besojnë se kriza po thellohet për ditë më shumë, sakoqë që palët nuk kanë besim të njëra tjetra dhe nuk hedhin hapa për afrim drejt interesave të përbashkëta të vendit. Nëse vazhdohet kështu deri më 30 qershor, pohen ata mund të ketë votime, por jo zgjedhje, dhe aq më pak zgjidhje afatgjatë dhe të qëndrueshme të krizës politike. Për Zërin e Amerikës, Ilirana Golli, Tiranë.